Por më e rënda sipas meje, në orvajtjen e prokurorit pranë Kuvendit, është gjithçka tjetër. Paraqitja e një incizimi të një bisede mes një të pandehure me një bashkëbiseduese, ku e pandehura, shpjegoj, sipas prokurorit, na qenkesh kërcënuar. Dhe ku sipas shokëve të Këshillit të Mandateve, në atë proces verbal, nuk përmend asgjëkundi në atë bisedë Belinda, ministrja, titullarja, apo ndonjë gjë që duket si një kërcënim real. Tani, besojeni ose jo, unë vetë as nuk e kam dëgjuar, as nuk kam ndërmend ta dëgjoj këtë kërcënim të incizuar apo të lexoj proces verbalin. I kam tmerr këto forma, po drejtësia ka detyrën e vet t'i përdori, që e paska shtyrë prokurorin të marrë gjithë atë të përpjetë dhe të vijë të kërkojë nga Parlamenti i Shqipërisë arrestimin e një deputeteje, e cila, një kujtesë e vogël këtu, është prindi vetëm i një vajze minorene. Nuk po marr fare as për bazë faktin që këtë kërcënimin prokurori e kishte, apo jo, e kishte edhe përpara se sa ta pezullonte ministren. Ndërkohë që e nxori vetëm kur ra masa e pezullimit, duke e përdorur si rrethanë rënduese për të kërkuar me çdo kusht arrestin. Në një turavrap, i cili më shumë se sa një hap logjik i një procedure ku shfaqet një e dhënë e re, ngjan me një reagim emocional. Ndaj rrëzimit të masës pezullimit nga Gjykata Kushtetuese. Po, nejse. Unë nuk po them fare as që një thënie e një të pandehuri në të njëjtin procedim nuk ka vlerën e dëshmisë. Dhe thëniet e tij merren me rezervë, pasi nuk mund të konsiderohen si provë në kuptimin që ka prova në kodin penal. Dhe këtë e thot kodi, nuk e them unë, por nuk e quaj. Unë po e zë tani se e pandehura i thot bashkëbisedueses në telefon. Belinda Balluku personalisht më ka lidhur pas karriges, më ka vënë në fyt një thik që kishte edhe disa pika gjaku të tharë. Dhe më ka thënë do të të vras. Po nuk the kështu, apo po nuk bëre ashtu. Unë po e marr që prokurorët kanë sjellë këtë. Tani, a ka njeri të ma tregoj mua si mund të vihet në Kuvendin e Shqipërisë me kaq? Me një muhabet të tillë telefoni, pa bërë asnjë ballafaqim, pa bërë asnjë kryqëzim dëshmish, pa bërë asnjë verifikim ku, kur ndodhi kjo thangmë, sado në mënyrë të tmerrshme të përshkruhet ajo në një bisedë telefonike mes dy grash ose burrash, se burrat janë më të këqij se gratë kur flasin në telefon. Aq më tepër një i pandehur me një tjetër. Si u merrka mbrapa hekurave kaq kollaj? Njeri, se folën dy veta në telefon. Dhe kjo është një provë e re që s'është as e re. Dhe kur mendoj që vihet me këtë kollajllëk, Në Kuvendin e Shqipërisë. Për të kërkuar kokën e një të zgjedhuri. Mbasi është bërë gjithçka për t'ia futur 7 pash, jo nën dhe, po në llum. Po një njeri i thjeshtë, një njeri i pambrojtur. Një njeri që i nget sharra në gozhdë me kushëririn e një prokurori, për shembull. E parafytyroni ju si mund ta hajë fletën e arrestit surratit? Me një logjikë rrafsh, si kjo? Dhe në fakt, kur shef këtë, aty e kupton konkretisht se si e hanë shumë njerëz në Shqipëri dhe se si për faqen e zezë të autorëve të kësisoj përplasjesh turive të fletëve të arrestit, Shqipëria është bërë delja e zezë e Këshillit të Evropës. Më shumë të burgosur pa gjyq, të cilët hanë e pinë me paratë e taksapaguesve, ndërkohë që mund të jenë atje komplet të pafajshëm, jetojnë pra në kurriz të të tjerëve, ndërkohë që mund të ishin jashtë dhe të bënin punë dhe të mbanin veten e familjen, se sa të burgosur me gjyq. 58% janë kështu. Hajde ta fusim një herë, se na ka dalë një incizim, se na ka ardhur një muhabet, se kemi parë ca mesazhe. Ku jemi këtu ne? Po ça është një njeri i zgjedhur nga populli, apo një drejtues publik? Kokë, për t'u marrë si trofe në pjatën e pazarit dhe për t'u shëtitur në pazar në emër të drejtësisë dhe të luftës kundër korrupsionit, pasi është sakatuar dhe zhgarravitur paraprakisht. Grupi i strukturuar kriminal, i tha gjykatësja prokurorit për Ilir Beqen. Arbitri. Pra, lojtari përballë pretendon që ishte gol. Arbitri thotë, nuk ishte një gol, ishin dy gola. Dhe VAR-i, gjykata e apelit, thotë ishin tre gola. Ça drejtësi është kjo? Ça gjykatësish janë këta? Ra grupi i strukturuar. Nuk është ekzistent. Atëherë, po Ilir Beqe? S'kam folur ndonjëherë për të, duke respektuar vijën e kuqe, po tani që ka një vendim, mbasi u ngrit dhe ul si organizator i një grupi të strukturuar në të 700 tenxheret politike dhe mediatike, s'paska pas grup strukturuar. Në të gjithë botën normale, prokurori kërkon, gjykatësi frenon. Këtu prokurori kërkon, gjykatësi vrapon. Po në emrin tonë, jo. Me votën tonë, jo. Herë tjetër, kur të vinë në kuvend për të kërkuar jo imunitetin, se dhe ky është një keqkuptim i madh. Nuk ka imunitet në Shqipëri ndaj hetimit. Nuk ka imunitet në Shqipëri ndaj përgjimit. Nuk ka imunitet në Shqipëri ndaj procesit penal për askënd nga ne që jemi këtu. Nuk ekziston imuniteti në Shqipëri siç e kanë në Gjermani, siç e kanë në Itali, siç e kanë në Francë, siç e kanë në thuajse të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Që nuk mundet dot të guxosh ta zësh me gojë emrin e një deputeti, jo më të fillosh hetim, pa shkuar një në parlament e të thuash, a më lejoni mua të merrem me këtë? Në Shqipëri ne nuk e kemi. E kemi hequr me konsensus, mos gabohem, në 2012. Ne kemi vetëm Kufizimin ose jo të lirisë. Pra, një person hetohet në gjendje të lirë apo një person çohet në burg me votën tonë. Dhe ne të ngremë dorën për të çuar në burg një deputet me këto argumenta? Po ça jemi ne? Bashkautorë në krijimin e popullit pa, të paraburgosurve në Shqipëri. Dhe kur të vijnë për të kërkuar heqjen e lirisë herë tjetër, prokurorët duhet vijnë të armatosur me prova dhe të përgatitur siç erdhën në dy rastet e mëparshme. Për një rast kishin një provë që s'kishte ça thoshe fare, sepse deputeti nuk zbatonte vendimin e gjykatës në mënyrë të përsëritur, për një rast tjetër kishin një mal me argumenta. Po t'i vish kuvendit me një procesverbalin e një incizimi qesharak, një grua me dy gra, për të legjitimuar kërkesë ekstreme, arrest, pa gjyq. Duke na vënë në pozitë absurde ne, shumicën socialiste, që i kemi dhënë shpirtin betejës për reformën e drejtësisë, po i kemi vënë dispozicion dhe lëkurën drejtësisë pavarur. Bëni ç'keni për të bërë. Ku është parë kjo forcë politike në historinë e Europës? Të Europës. Hapini gazetat, lexoni çfarë thotë motra ime atje për gjykatësit, për prokurorët. Është vend i BE-së. Ama dinjiteti i parlamentit nuk ka dalë në pazarin e gjësë gjallë. Nuk është me dorën tonë. Pastaj, se ç'bëjnë 700 tenxheret për ne, ne s'e frenojmë dot se s'kemi ça i bëjmë. Jemi vend i lirë, dekriminalizuam edhe shpifjen për tenxheret. Apo jo? Toni Gogu me Majlinda Dhukën. Tani, unë e di shumë mirë që do thonë, që nuk do thonë prapë, po ata kurrë nuk kanë lënë dhe nuk do lënë gjë pa thënë në të gjitha rastet, po ky është një qëndrim i prerë kundër dhënies së autorizimit për arrest të një deputete dhe është po aq parimor dhe i domosdoshëm sot sa ç'është edhe një qëndrim paralel i prerë në mbështetje të plotë drejtësisë për të hetuar, gjykuar, vendosur e pa trysnuar nga pushteti ekzekutiv apo shumica parlamentare. Mosdhënia e lejes për arrest nuk është trysni, është thjesht kryerja e detyrës tonë. Vini të na kërkoni këtë, nuk keni kushtet për të pasur pranimin tonë. Le ta hetojnë deri në fund Belinda Ballukun. Dhe le ta ulin në gjyq për akuzën e pabarazisë në tendera të para 6 viteve, për të cilën i kanë dispozicion të tëra çfarë u duhet, por të mos fyejnë inteligjencën tonë duke na thënë që ajo rrezikon t'ju prish provat. Provat s'ua rrezikonte as kur ishte ministre, se provat janë të para 6 viteve. Sot që është thjesht deputete, as që s'bëhet fjalë. Sepse po, po të shikosh gjithë kërkesën, ajo është kryekëput kërkesë që lidhet me rolin e ministres, në mos gabohem. Pastaj gjykata të vendos si ta shohë të arsyeshme, është absolutisht pushtet i pavarur. Ky është pozicioni ynë, pikë. Ideja se hajt më këta janë gjithë njësoj, edhe po s'pati prova për këtë që po themi kush e di sa të tjera kanë bërë që ne s'i dimë, prandaj kur bie lapsi le të bjerë. E pastaj gjenerali, oficeri, ushtari, kush të dali, mjafton që të jetë i frontit armik. Për ata që merren me politikë, fronti armik është partia tjetër. Për ata të tjerë që s'merren me politikë, fronti armik është e gjithë politika. Po kjo është një ide që e ushqen ose deformimi nga komunizmi në trurin e më të vjetërve, ose jehona e mllefit të përgjithshëm në boshllëkun që ka truri i më të rinjve. Është një zonë atje që jehon, kthehet zëri mbrapsht, domethënë. Po mua s'më intereson fare. Ça thonë, apo do thonë ata që s'duan, apo që më duan të vdekur mua bashkë me ju dhe Partinë Socialiste. U bë kohë që më ngjallin vetëm keqardhje për njerëzit që dëgjojnë, akoma, po më shumë akoma më ngjallin keqardhje për tokën që detyrohet t'i mbaj mbi shpinë. Kur shoh bulevardin ça mban, e shoh me keqardhje tokën ku janë shtruar ato pllaka. Po, c'est la vie. Ju e kam thënë dhe herë tjetër, unë nuk kam më asgjë për t'i provuar vetes time. Kam hequr çdo lloj meraku që ka normalisht njeriu, e kam sprovuar veten në çdo nivel, qoftë si njeri në arenën politike këtu, qoftë si shqiptar në arenën ndërkombëtare. Këtu jam akoma për të dhënë gjithçka që kam brenda vetes, që bashkë me ju të mos lejoj që Shqipëria të humbasë mundësinë e jashtëzakonshme historike, të cilën e kemi krijuar me shumë mund, me shumë durim, po dhe na është krijuar nga rrethanat e reja gjeopolitike të kontinentit, për t'u bërë brenda kësaj dekade vend anëtar i Bashkimit Evropian. Duan apo s'duan ata që s'duan, ne po bëjmë histori. Shqipëria e sotme është një Shqipëri tjetër nga ajo një dekade më parë. Prandaj është tejet e rëndësishme që të mos e humbim për asnjë çast nga sytë këtë të vërtetë. Dhe ne nuk na lejohet të biem pre presionit të përditshëm të 700 tenxhereve, po jemi detyruar ta bëjmë historinë deri në fund me anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Prandaj është tejet e rëndësishme po ashtu që të mos e harrojmë për asnjë çast edhe të vërtetën se pa Partinë Socialiste si një skuadër në formë që duhet të jetë në formë për çdo ndeshje. Si skuadër me strategji të qartë, me angazhim të madh kolektiv, me disiplinë të fortë në udhëheqjen e vendit, Shqipëria jo që nuk e arrin dot majën për ku po ngjitet hap pas hapi, po mund të kthehet mbrapa sa hap e mbyll sytë. Shumica dërrmuese e shqiptarëve e dinë shumë mirë këtë. Prandaj na votojnë masivisht, jo se nuk i shohin të metat tona, jo se na i falin, po i gëlltisin gabimet tona, por ama dinë këtë. Pavarësisht se si e keqlexojnë votën e tyre, gjysëm analfabetët politikë të frontit të kundërshtarëve tanë të mosozotshëm. Shumica dërrmuese e shqiptarëve dinë shumë mirë edhe një gjë tjetër, se ne dhe vetëm ne jemi garantët e pavarësisë së drejtësisë. Dhe edhe sot, konkretisht me mënyrën si po i qasemi kërkesës për të autorizuar arrestin e një deputeteje, ne po e provojmë katërcipërisht edhe këtë. Po, katërcipërisht. Sepse unë fola gjatë deri këtu, por as ju dhe askush që ka arritur të dëgjojë ato që kam thënë deri tani, jo ato që ka dashur vetë të dëgjojë, nuk keni dëgjuar asnjë llaf. Që të lëndojë autoritetin e prokurorit, që të hedhë poshtë motivin e hetimit, që të bëjë avokatinë e Belinda Ballukut lidhur me çështjen, e lëre pastaj që të angazhojë këtë fuqi të madhe që merr përpara të madhe të vogël, mjafton ta vendosë për t'i vendosur përballë prokurorëve një mur me presion. Zero. Sepse unë e respektoj plotësisht pavarësinë e prokurorit. Të drejtën e prokurorisë që të hetojë edhe një bashkëpunëtor të ngushtë, si dhe respektoj detyrën time që në asnjë mënyrë të mos bëhem avokati i saj. Kështu që unë e falenderoj sot Belindën për punën e madhe që bëri në detyrat që i besova për 6 vjet me radhë dhe i uroj fatin që meriton, cilido qoftë fati që meriton. Në betejën ligjore, për të cilën do të ketë në krah vetëm avokatët e saj. Dhe i kërkoj ndjesë për refuzimet e përsëritura të treja dorëheqjeve të veta, të cilat pavarësisht interesit të saj, apo edhe pikëpamjes disa shokëve këtu për të lehtësuar presionin mbi të apo mbi ne, i kam refuzuar pikërisht dhe vetëm sepse drejtësia, pushteti i pavarur gjyqësor u kuturis pa ose me dashje, këtë do ta mësojmë dhe të jeni të sigurt që po e mësova do t'jua tregoj, në territorin e pavarësisë së pushtetit të pavarur ekzekutiv dhe legjislativ. Pushteti këtu buron nga vota e popullit. Dhe kjo për mua ishte dhe do jetë e patolerueshme sa të jem unë këtu në këtë detyrë. Të dashur deputetë, deputete, besoj isha po aq i qartë sa ç'është i qartë dhe raporti i Këshillit të Mandateve, shkruar nga pala jonë, po besoj që dhe në raportin tjetër të palës tjetër i keni të gjitha argumentat pse kërkesa rrëzohet. Faleminderit.